Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, mëngjesi e gjeti në zbulimin e plakës për kujtimore të dëshmorve dhe martirve të rën në masakrën e fshatit Pastasel të komunës e Raovecit. Nga forcat serbe, 106 persona të këtij fshati u vran. Kurti përmendi faktin që ende ka të zhdukur nga kjo masakër. Duke u përbashkuar në këtë vend, pikrish këtu, ku forcat serbe e kryen masakrën e Pastaselit plot 24 vite më parë, ne shënojmë historinë e këtyre viktimave dhe denoncojmë kryeset e këtij krimi. Vazhdimësia e traditës së këtij kujtimi është garanci e lidhjes së fortë mes kujtimeve nga një brez në tjetër. E kryetari komunës e Raovecit, Smail Atifi, tha se shqiptarët ndodheshin në dhunë të egër dhe të parë matosur. Ushtria Qendrore e Kosovës erdhi si një bekim dhe shpresë për popullin e Kosovës. Dje me burra edhe të kësaj jone si Minaim Krasniqi e Fadil Krasniqi nuk menduan gjatë, sepse ishin të bindur se rrugë tjetër ka liria nuk kishte. Latifi përmendi edhe bashkëluftëtarët që pombohen padrejtisht në Hagë dhe ftoi të gjithë qytetarët të dalin në protest me 2 prill. Kurse përfaqësuesi i fshatit Pastasel, Afrim Krasniqi, tha se mirat e ikur nga fshatrat e tjera gjendën strehem në fshatin e tyre. Ndërsa me 30 mas, fshati ishte mbushur me 10 mijë qytetarë nga fshatrat për rreth. Prandaj për fund, si ndër popujt të dalë nga fatkesit më të mëdha që i solli lufta e fundit në Kosovë, familjarët e rënë me kërkojmë që institucionet tona, por edhe ato ndërkombëtare të bëjnë më shumë për zbardhjen dhe dënimin e atyre keqbërësve. Nga kjo masakër shpëtuan vetëm 2 persona në ditën kritike.